kemi dy anglez që i përshëndesim me njëri është një mungesë. Nuk është sot. Tjetër e kemi këtu. Është Edi Oga që e përshëndesim. Që po këndonte ai Xhuc nga ambulanca duke shkuar drejt reanimacionit, kur i thanë që bëri gol, u shkuat dhe. Dhe tjetrin e kemi këtu studio është Beska Dia. Që thoshte vetëm ç'a ekipi poshtër ky joni. Shumë i poshtër. Besoj. Sot ishte po tani ishte ekipi apo ishte ai Southgate-i? E përshëllujem prapë sot në duket. Si kam në cipë përshëllujem? Prapë e përshëllujem sot. Do një përshëndet tifozët prapë e përshëllujem ata. A është tipike anglezë, saj që futën e Europianës në botëror, pare se të shkojnë deri në qeri finalë së 6 mjeqe, ka një loj performanse. Për kësa here, edhe në grupe ishën dobet, mu duke mua. Është presioni që i bëjt lojtarve, se ta e në gjitë lojtarë tjerë zakonshëm, pra duajnë ekipet mira, për kur bëhen bashkë nuk kanë kimi, ose ka një loj mungese për të marrin përgjegjësi dhe e delegojnë gjithmonë tek tjetri dhe shkojnë sipas një skeme që s'funksionon si jam duket mua. Shkon gjithmonë topi mbrapa me shpresë me i cross të ndodhi diçka. Sot bën dhe një skem që unë se kisha parë njëherë 5-0-5. S'kisha parë ekip këtu me 5 mbrojtës as i mos fuzhori 5 sulmues. E ka bërë ai trajneri joni famshëm që vjen Pioli te Milani. Po mirë, po se ka bërë në kombëtare burë. Bëri me Milani një herë dhe si ishte 5-0-5. Është bërë si batutë. Ishte 4-1-5 e jona, po ky ishte Slovakia, Slovakia ishte për mua është ekipi më i mirë sot, e meritonte të kalonte Slovakia, pavarësisht që qefi është tjetër Anglia, por sot nuk ishte fare ekip. Majsa. Gjithsesi ia dhan një shans tjetër. Ia dhan një shans fakti. Unë imagjinoj se do të finale. Southgate-i sa i ka premtuar që pos mora kupën tha, unë do jap dorëçe. Edhe sot e jep dorëçe në radhë, jo dorëçe që tani. Sot nuk do shkonte fare në Angli, nuk do kthehej fare. Qose do ishte njeriu më do ishte lojë ishte njeriu më i papëlqyer në Angli, që sot ishte, më fjalë, goli barazimi se solli njët prapë. Fati ti diet më duket mua që do jetë më trajneri i Anglisë pas çado që ndodhi me. Çado që ndodhi me kupa kup. Tani edhe kupa kup me kupa kup. Me këtë performancë që pam sot, domethënë ishte tani ndryshimin, kur ke ndryshimin midis Besardit dhe Edi Ogës, ky realist ai është ai është dogiste. Ai ka për ta kapur ambulancën në Zvicrën. Poeti në fakt dje ishte kështu. O zot sa i mbrojnë njerëzit, sidomos ata që nuk janë. Po na lemë, shqyr që s'është që tash. Edi dje tha ishte një qik i trëmbur, apo jo, Patush? I trëmbur si ishte. Si ishte? Unë po e trëmbja i qik, po, tha, ne do ta nuk e logarisim, jemi me goleat, tha, po, gjithse si, ishte një 90 minutë që për tu harruar, në qofse Anglia do vazhdoj kështu, unë besoj që Zvicra do ta ketë më të letë se Italitë.